Ne do të vjojmë ndërkaq drejt për drejt me një bisedë, do të flasim për një çështje që mund të themi gjatë gjithë këtyre muajve, që nga viti i kaluar, nga fund viti i kaluar e përgjatë gjithë muajve të verës, por jo vetëm, edhe në këto momente, është kryefjalë e diskursit politik. Bëhet fjalë për dosjen Partizani, ku javën e kaluar SPAK ka komunikuar dhe akuzën ndaj ish kryeministrit Sali Berisha dhe dhëndrit të tij Jamar Bër Maltezi. Dosja Partizani, që është publikuar në disa pasazhe nga media, në fakt është një dosje voluminoze prej gati 500 faqesh, dhe SPAK ka renditur sipas saj provat që bëjnë të pandehur ish kryeministrin Berisha dhe dhëndrin e tij Jamar Bër Maltezi. Do të zhvillojmë një bisedë në studio për këtë me dy gazetarë. Me mua në studio është Hysni Gurra. Zoti Gurra, përshëndetje, mirë se erdhe në studio, dhe kam në lidhje të drejtë për drejtë Skype Sidi Hasanaj. Zotë Hasane, përshëndetje, faleminderit, mirë se vini në ADYSYENE në këtë bisedë për të folur më shumë për këtë dosje të shumë diskutuar, sepse akuzat për të janë edhe akuza politike, kryesisht nga i pandehuri zoti Berisha, por edhe mbështetës të Partisë Demokratike, të cilët e kanë cilësuar që në nisje dhe deri më sot një gjyq politik të montuar dhe të ideuar nga kryeministri Edi Rama dhe të zbatuar nga kreu i prokuroris zoti Altin Dumani. Zoti Gurra, nisim së bashku. Në vijat përgjithshme, si do të cilësoj, ma i sa ke mundur ta lexosh, ta shohësh dosjen? Tani unë kam lexuar pjesën më të madhe të kësaj dosjes, edhe për shkak profesionit që kur për të parë se çfarë është si dosje dhe çfarë janë akuzat. Në gjykimin tim, kjo, në qovë se Sali Berisha nuk do ishte në politikë, qovë se Sali Berisha nuk do këmgullte për të mos lejuar azgjësimin e Partisë Demokratike, kjo dosje nuk do të egzistonte fare. Pra, ajo që e bën politike është kjo çështje, sepse nuk ka në dosje... Sepse është Sali Berisha protagonist? Pa tjetër, sepse është Sali Berisha protagonist dhe është një dosje për cilën ka vite që hetohet, ka mbi 4 vite që hetohet dhe ka përfunduar në një sasi letrash, në një grumbull letrash, por pa fakte reale penale. Pra në dosjen e nuk shohim fakte ose vendime të qeverisë Berisha, po e marim si shembul që të ketë një ligj, po sa qërisht quhet ligji Jamar Bër Maltezi, për shumë. Qeveria Berisha ka bërë një vendim qeverie, një ligj kolegjal për këthimin dhe kompensimin e pronarve, për që kanë përfituar qindra mira pronarë në Shqipëri. Midis tyre ka qëlluar dhe Jamar Bër Maltezi. Pra, nuk është një ligj i mirë fill për përfitime familjare. Nuk kemi një ligj për përfitime familjare. Si që kemi, në dim që ka ligjën në Shqipëri, për shumë të gjithë njohin një ligji fusha, është bërë për një person të veçantë. Kemi ligjet për investitorët strategjik. Për më tepër, kemi ligjit e investitorëve strategjik kur bashkëshortja voton për burin e vetë për të marrë prona publike për të bëjë investitor strategjik, që është Olda Gjaçka dhe aktualisht shpërfillin gjitha vendimet e gjykatës kushtetuese dhe ajo vazhdon të jetë deputete në parlamentin e Shqipërisë. Dosja ka vetëm një qëllim, mendoj unë, ka titujt e partë të medjave dhe të kryojnë në opinionin publik që shiko diçka ka aty, sepse janë 500 faqe.